Në vendet e perëndimit, të tilla piktura apo skica në mure quhen murales dhe arti që ato servirin për kalimtarët e zonave urbane nuk është as pak për t'u nënvlerësuar, por në Shqipëri dhe veçanërisht në Durrës, veç zonës pranë amfiteatrit, ku këto piktura u bën nga artistët e bienales, copëza të tilla artistike për fat të keq nuk ka. Ne vjojmë të jemi të mbërthyer nga sloganet, emërtimet e pakuptimta të një tranzicioni të lodhshëm, por edhe nga epitetet me të cilët ne duhet të distancohemi. Në anë të portit detar dhe përballë Torrës Veneciane, gjendet ky mbishkrim as pak artistik, i cili prej kushtedisa muajsh apo vitesh qëndron si një antireklam e përsosur për Durrësin dhe për Shqipërinë turistike. E pavarësisht antireklamës që ky shkrim përçon, askush nuk e vë ujë në zjarr për të lyer këtë copë muri. Ne jemi vendi i paradokseve, u heqim germat heronjve nga bustet dhe nga përmendoret dhe i vendosim germa mureve duke i bërë ata të flasin, madje të flasin keq për Shqipërinë. Si për ironi të fatit, kjo është edhe zona më e vizituar nga turistët e huaj. Një mbishkrim i tillë të vret syt, sidomos kur ai është shkruar në ato që cilësohet si porta e Europës për shqiptarët, siç është Durrësi, por të tilla shkaravina që dëmtojnë estetikisht qytetin janë të shumta. Madje ato nuk kanë kursyer as monumentet e kulturës, apo tabelat informuese për trashëgiminë tonë kulturore.